Suarek. Fillon ndeshja në stadiumin e qytetit në Suarek, Ballkani, Gjilani, një herë fort që po fryen. Ka edhe të tjerë pengesë. Ramani arkon me goditja e Mark Oliver, tentimi i parë i Ballkanit në këtë ndeshje. Kjo është mësi e mirë tani për Gjilani. Nelton Kale, pasimi është i mirë te Zeka. Mësi për goditje e Zekës, pret për tiri Stivi Frashëri, Zyba. Meriton Korenica. Me njëherë Gjuan dhe 1-0. Arin të realizoj Ballkani, minuta e 19. Meriton Korenica gjen golin. Është i dyti për të në 4 ndeshjet e fundit. Por në këtë stadium kishte kohë që nuk shënonte. Nelton Kale. Shojmë Zekën tani ka mundësin, goditja me këmbën e majtë e pret topin, Stivi Frashëri për t'ja mohuar. Në shtyllën e dytë po vjen Batën Zabërgja, e shikon atë, Zeka tenton të realizojë nga një pozitë vështirë. Vetet 1-0, por Gjilani nuk heq dorë. Edhe një tjetër arkim shtyllash për të në Ballkanin e pabesueshme. Çfarë fati për ekipin e Ilir Dajës. Në këtë stadium, fitoren e fundit Ballkani ka kundër Drenicës, më 19 shkurt. 6 javë më parë. Albion Ramani, hapsira për të me të majtën, 2-0, shënon edhe njerë tjetër, Albion Ramani, goli 17 sezonal për të, njëjtë si kur Korenica në pjesën e parë, prapë nuk merë mësim Gjilani nga i gabim. Gjilani po shkon drejt disfatës këto. Ka dalë për tjeri, çfarë gabimi i Stivi Frashërit. Zeka Gjuan, jo, jashtë portës, e pa besueshme. Këtë dhurat nuk e shfrytëzon me Vlan Zeka. Për vështirë të humbet, haj Gjuan jashtë. Shikoni edhe njerë. 7 metra, portë nuk arrin tashë një strej me Vlan Zeka. Kjo nuk e ndodhë zakonisht i lojtari, e prej sulmuesve më të mirë në vitë. Arkimi në zonë me kokë goditja, shtylla dhe njerë tjetër shpëtën Ballkanin. Super arkimi shte i Bilalit. Dhe këtu vetëm e shikoj topin Stivi Frashëri. 2-0 me këtë fitore Ballkani rikthehet në vendin e parë të Albi Madh Superligës. Mbi dritën të paktën për 24 orë.